Në kërkim të dyshuarit të dytë për vrasjen e 18 vjeçares në Ferizaj, ai kishte precedent penal. Edhe 17 të vdekur nga koronavirusi, RTK-n familjen e 19 vjeçarit nga Kaçaniku që humbi jetën nga COVID-19. Zgjedhjet lokale në Prag me 30 ditë fushat, askush nuk e din nëse ato do të mbahen ose do të shtyhen. Nisi punimet seminarit 39 për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare. Një vrasje e rëndë tronditi Ferizajin dhe vendin. Një vajzë 18 vjeçe e cila kishte muaj që jeton të bashkë me dashurin e saj, të dielën pas dite u dërgua pa shenja jete në emergjencën e këtij qyteti. Vetë personat më pas u arratisën, por policia i identifikoi ata nëpërmjet pamjeve të kamerave të sigurisë. Njëri prej tyre është arrestuar e tjetri është vënë në kërkim. Tash e disa muaj vajza 18 vjeçare e vranë në Ferizaj, po bashkjetonte me të dashurin e saj. Por të djelje në mbrëmje, ajo u dërgua pa shenja jete në spital. Në këndërtes, dyshuhet se është privuar nga jeta 18 vjeçaria nga Ferizaj. Nga dy personat të cilët tashmë janë të njohur për policinë e këtij rajoni. Njëri nga ta tashmë është arrestuar. Dyshuhet se në katin e 5 është kryer ky akt i rënd. Dy personat tashmë të njohur për policinë e kanë dërguar vajzën në emergjencë, paraprakisht dyshuohet se asaj i shkaktuan lëndime të rënda trupore që ishin fatale për jetën e saj. Është konfirmuar nga mjekët emergjencë që kanë qenë kujdestarë që pacienti është pa shenja jete, edhe ajo është sjellë nga dy persona pa identifikuar që janë larguar menjëherë nga spitali. Është lajmëru me njerë policia, është lajmëru instituti i mjekësisë ligjore, ata më vonë kanë ardhe, kanë morë rastin për Prishtinë edhe. Prokuroria ka filluar hetimet, dy të dyshuarit në lidhje me rastin, si pas krye prokurorit të prokurorisë themelore në Ferizaj, kanë pasur probleme edhe më herët me ligjin. I dyshuari kryesor që ende nuk është arrestuar me inicialet D.K. në vitin 2013, ka qenë i dyshuar për tentim vrasje. Sa i përket personit me inicialet D.K., ky person është i njohur për policinë e Kosovës, gjithashtu edhe për prokurorinë, i cili ka një numër jashtëzakonisht madh të raste, me një po të gjitha rastet janë të mbyllura. Është ka qenë i dyshuar dhe akuzuar për raste të natyrave të ndryshme penale. Edhe personi tashmë i arrestuar me inicialet A.P.X., i cili ka qenë në bashkëveprim, sipas krye prokurorit të Ferizajt Shukri Jashari, ende ka rast të mëhershëm të hapur në gjykatë. Edhe personi i dytë me inicialet A.S. është ngrit një aktakun dhe ti qysh në vitin 2013 për tentim vrasje dhe ende nuk është në bosh shërtimi kryesor dhe shërtimi kryesor se i përket se çështje penale të tentim vrasjes është i caktuar me 23 shtator të vitit të po këti vitit, do më hanë në 2021. Në vendin në ngjarjes janë konfiskuar një telefon mobil, si dhe disa pajisje të tjera. Këtë rast, policia ka klasifikuar si vrasje të rënd. Krye prokurori Jashari deklaroj se shumë shpejt pritet të arrestohet edhe i dyshuari i dytë për këtë rast. E presidentja Vjosa Osmani i brejthirje se cilit qytetarë që dë bashkëpunoj me organet të rendit dhe ligjit në gjetjen e vrasësit të viktimës nga Ferizaj. Osmani deklaroi se për viktime në Ferizaj duhet të ketë drejtësi. Presidentja u shpreh se nuk mund të heshtet si shoqëri apo të vazhdohet të lejohet trajtimi i këtyre rasteve si çështje familjare. Për vrasjen e 18 vjeçares ka pasur reagimet shumëta nga përfaqësues institucionale, partijaksi dhe organizata joqeveritare. Ata kërkojnë kundërshtim të ashpër kolektiv ndaj vrasjes së grave. Erjeti i grave të Kosovës reagoi pas vrasjes së vajzës 18 vjeçares në Ferizaj, e cila u la pa shenja jete në spitalin e qytetit. Në reagim shkruan se vajza vdiq në një vend në cilin çdo vrasje e grave shoqërohet me heshtje institucionale, me zvarritje të hetimeve dhe me dënime të ulta ndaj vrasve të grave. Si pas rjetit të grave të Kosovës, ky rast shpërfaqe dhe njëherë mangësit institucionale në trajtimin me seriozitet të vrasjeve të ngjashme.
Shënohet edhe një rekord i rënd vdekjesh nga virusi corona. Brënda 24 orëve të fundit në Kosovë, diqen 17 persona. Megjithatë, tani ka nisur që qytetarët të kuptojnë me të vërtet rëndësinë të vaksinuarit. Ishte 15 prilli i këtij viti, kur për herë të fundit në vendin ton ishin regjistruar 17 viktima si pasojë e virusit corona. Pas më shumë se 4 muajsh, përsëri regjistrohet numër i njëjtë. Ministria Shëndetësisë njoftoi se në 24 orët e fundit gjithashtu janë regjistruar edhe 1067 raste të reja pozitive. Duke e par rritjen e rasteve të reja, interesimi i qytetarëve për të vaksinuar përveç Prishtinës është dukshëm më i lartë edhe në komunat e tjera të vendit. Pas situatës së re të krijuar, do thotë kemi pasur një floks shumë të madh qytetarëve të cilët kanë kërkuar që të vaksinohen, por në këtë rrethana është e pamundur të vaksinohen gjithë, pasi që procesi i vaksinimit në këtë sallë ka shkuar gjithmonë sipas terminëve të caktuara përmes platformës e-Kosova. Edhe qytetarët thonë se gjithçka ka shkuar ashtu siç duhet me procesin e vaksinimit dhe kanë bërë apel tek të tjerët që të aplikojnë për të vaksinuar. Valla jo për mrekulli. Herën e parë kum prit pak më shumë kësaj rrodhe hiç. Në termin, shumë në rregull, qetë mirë. I sugjeroj të tjerë ta morrin. Sa dia atë ditë kem prit një gjysore se 2-3 ora. Sa dia më një herë. Se çerdha mirë. Situatë e njëjtë e interesimit të qytetarëve për të vaksinuar është edhe në Obileq. Vetë fakti që për 2 javë janë mbush terminet, faktikisht që është rrit, krahasu me muin për shembull qershor, kur ka pas një interesim pak më të vogël. Koordinatorët e këtyre dy qendrave thonë se ditëve të fundit kanë parë interesim edhe të personave më të rinj në moshë që të vaksinohen. Kemi pas interesim edhe për moshat mbi 16, por edhe ndër moshat nër 16 vjeç, të cilët gjithashtu do të pasur një kategori caktuar, do thotë që të vaksinohen. Tash është edhe interesimi edhe qytetarët moshës që e kanë për shembull 16, depi 12 deri në 18. Nga fillimi i procesit janë vaksinuar 471.388 persona me dozën e parë, kurse 236.405 edhe me dozën e dytë. Është hera e tretë që këtë vit brenda 24 orëve kanë vdekur 17 persona, pasi kështu kishte ndodhur edhe në muajin mars-april. Numri më i madh i viktimave është regjistruar në një 24 orësh në dhjetor të vitit të kaluar, kur 22 persona vdiqën nga virusi. Nga fillimi i pandemisë, në Kosovë ndërruan jetë 2.343 persona si pasojë e infektimit me virusin corona. E COVID-19 përveç personave në moshë të shtyrë, tashmë në disa raste u ka marrë jetën edhe atyre në moshë të re. Në mesin e tyre është edhe 19-vjeçari Hekuran Jezerci. Dy ditë më parë, ai humbi betejën me këtë virus. Indieri ishte sportist dhe nuk kishte asnjë smundje tjetër. Tani familia Jezerci ka një apel për të gjithë qytetarët. Dy ditë më parë, virusi korona i mori jetën një 19-vjeçari nga Kaçaniku. Indieri ishte Hekuran Jezerci, djali dytë i Arsim Jezercit, i cili ashtu si dhe familja janë të trunditur nga kjo humbje e madhe. Për më tepër, për të birin tashmë të ndjerë, thotë se ishte sportist dhe se nuk ishte smundje të tjera. Në orën 1:30, mes natës, domethënë, i ka përkësu gjendja. Ka filluar frymarrja më jonal. Edhe këm kapun, s'ka mujtë të hec, e këm pa kra, në vetur, në Kaçani këtu në spital. Këtu kanë dhonë maksimumin motrat, doktori aty shaka qenë në drëmë të natës. Po, me mjetë, me kushtet që i kam pas, s'kan mujtë gjome, po ma shumë, kam vazhdu për emergjencë Ferizaj. Me veturën e ambulantës të Kaçanikët. Edhe atje kemi lënuar rastin, kanë arë shumë mjek, shumë motra, me shka kanë pas mjetë për me aksu i jetën, për deshte zote e mori. Me gjithatë, babajt të ndjerit i kanë betur një peng, i biri 19 vjeçar i cili vdic nuk ishte i vaksinuar. Kush e shek këtë video, këtë sa më shpet një të vaksinuar. A tash, Allah e shka e ka shkrujt aty, nasu një hikmi jasaj, po, obligimet që na i kemi do të mi krye. Rëndësinë e vaksinimit duket se tashmë e kanë kuptuar kaçanikasit. Të hënën në qendrën për vaksinim në këtë qytet kishte interesim të shtuar të qytetarëve. Interesimi është i madh për vaksinim. Në natitës vaksinon 600 deri 700
popullatës. Punohet prej orës 7 deri ora 7:30 mbrëmjes deri në 8 sabat raportimi. Mundemi me pa edhe në korridor sa është interesimi, është i të gjithë pamosshave, qysh janë të lejuar me planifikim të Ministrisë Shëndetësisë. Ndim kemi edhe për kryqit kuq përveç stafit që punojmë 4 ekipe. Brenda ditës në këtë qendër po kryhen edhe rreth 300 testime për COVID-19. Shërbimi Spitalor Klinik dhe Universitari Kosovës ka marrë vendim që nga sot të pezulloj të gjitha operacionet jo emergjente në klinikat kirurgjike. Ky vendim është marrë pas mbledhjes së Komitetit të SSKK-s për ngritjet gatishmërisë dhe menaxhimit të situatës rënduar nga COVID-19. Në përgjegje me shkrim për të kënë zyra, për media njoftoj se stafi shëndetësor do të angazhohet në klinika dhe spitalet COVID. Ndërko, operacionet e karakterit urgent, por edhe ato të tumoreve, do të vazhdojnë të kryhen normalisht. Fillimi i vitit të ri shkollor po afron tashmë, shkollat janë duke bërë përgatitjet e fundit, ndonëse ende nuk është vendosur se si do të fillojë procesi. Kanë mbetur edhe pak ditë para fillimit të vitit të ri shkollor. Tani më janë bërë të gjitha përgatitjet e nevojshme që shtatori t'i gjejë shkollat të gatshme për procesin mësimor. Pikrisht për këtë çështje të hënë drejtoret e shkollave të Prishtinës mbajtën takim me drejtorinë komunale të arsimit, ku diskutua edhe për mundësinë e shtyrjes së mësimit me prezencë fizike nëse numri i të infektuarve me COVID-19 rritet. Ministria e Arsimit ka dalë me uzimin për kalendarin e vitit të ri shkollor, ku parashihet që mësimi të fillojë me 1 shtator, por gjithsesi duke pasur parasysh gjendjen me pandemi, e cila po mbretëron këto ditë në Kosovë, mund të ndodhë ndonjë shtyrje ndoshta, por ka mundësi edhe tek forma të zhvillimit të procesit mësimor të ketë ndryshime. Domethënë mund të fillojë mësimi online apo me prezencë fizike. Ndërkohë, mësimdhënësit janë shprehur të gatshëm që mësimi të fillojë fizikisht derisa rreth 90% e tyre janë vaksinuar. Kryetari i Zbashkut Rahman Jasharaj thotë se ky vit shkollor do të jetë më i vështirë se të gjithë të tjerët. Do të ishte gjëja më e keqe e mundshme që do të mund të na ndodhte, mirë po punëtorët e arsimit dhe moshi duhet të bëjnë diçka që ta kemi një vit shkollor. Po them uroj që të mos na vijë situata që të largohemi nga shkollat, kjo nuk është dëshire askujt. Mësimdhënësit janë përkushtuar që të jenë në shkollët dhe bëjnë mësimin aty, por nëse Ministria e Arsimit e bazuar në Institutin Shëndetit Publik dhe të tjerët vendos diçka ndryshe, punëtorët e arsimit të Kosovë do të bëjnë të mundurën e pamundurën që të jenë kryet detyrës edhe mësimin online. RTK ka provuar të hënën të marrë një përgjigje nga Ministria e Arsimit për fillimin e vitit të ri shkollor dhe mundësinë e shtyrjes, por askush nuk është përgjigjur. E në anën tjetër, kur masat anti-Covid janë vendosur nga qeveria, zbatimi tyre duhet të mbikëqyret nga institucionet përkatëse. Një prej tyre është Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë. Por të lashi është se si të monitorohet zbatimi masave kur agjencia ka vetëm 11 inspektorë. Mbikëqyrja e respektimit të masave anti-Covid ka nxjerrë në pa mungesën e inspektorëve në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë në Kosovë. Aktualisht, kjo agjenci ka vetëm 11 inspektorë, të cilët njëkohësisht janë të angazhuar edhe për kontrollin e sigurisë ushqimore. Ne kemi parashit kërkes pranë Ministrisë Shëndetësisë për angazhim të një numri tjetër të inspektorëve prej 85 e kemi patë nevojshme që janë të mjaftushëm për të bëmë mbikëqyrje efektive në teren. Kjo kërkesë është aprovu dhe presim procedurat që të realizohen shumë shpejt dhe të bëhet rekrutimi i 85 inspektorëve. Që në ditën e parë të vendosjes së masave të reja, inspektorët kanë hasur në shkelje të tyre. Ne faktikisht jemi autoritete shtetërore, kemi pushtetin në dorë dhe nuk mund të na sfidojë askush. Jemi të vendosur që urdrat që vijnë nga ministri dhe kryeministri, ato do të jenë detyra për ne dhe ne do të zbatojmë me përpikrin të teren. Askush nuk mund të sfidojë autoritetin shtetëror. Sidoqoftë, tashmë Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë ka përvojë për mbikëqyrjen efektive të zbatimit të masave anti-Covid, për çka vazhdimisht bashkëpunon me policinë e Kosovës. E pandemia ka ndikuar edhe në një fush tjetër në atë të rritjes së çmimeve. Të dhëna tashmë janë zyrtare dhe në këtë mënyrë varfërojnë edhe më shumë shportën e konsumatorit.
Çmimet e mallrave vështirësore kanë shënuar rritje gjatë muajve të fundit në Kosovë. Sipas të dhënave të Agjencisë së Statistikave, rritja e çmimeve ishte më e larta në një mesatare prej 2.4% në qershor krahasuar me muajin e njëjtë të vitit të kaluar. Muaj korrekt me muajin qershor të vitit 2021 ka pas një ngritje të çmimeve për 0.8%. Indeksi tërësisht i çmimeve të konsumit ka qenë 0.8%. Korrekt 2021 me qershor 2021. Dhe në këtë periudhë kohore ka pas ngritje të çmimeve të bukave dhe dritrat për 0.4%, qumshti, djathi dhe vezët kanë pas një ngritje për 1.5%. Nën kryetari Aleancës Kosovare të Biznesit, Soat Berisha, thot se deri te rritja e çmimeve të konsumit kanë ndikuar edhe masat e vendosura për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Lëvizjet botërore apo lëvizjet në bërzat botërore të mallrave, ato kanë reflektuar në mënyrë zinxhirore, kanë reflektuar edhe në lëvizjet e çmimeve në tregun apo në ekonominë vendore të Kosovës. Si pas organizatës jo qeveritare konsumatori, rritja çmimit për 2.4% është e papërballueshme për xhepin e qytetarit për shkak të pagave të ulta. Në një artikull tjetër kemi gjetë se çmimi në Kosovë është 3 herë më i lartë se në Maqedoninë Veriore. Te mielli dhe te qumshti kemi regjistruar se ka pas rritje nën produktesh, ndërsa produkti kryesor që është mielli dhe qumshti nuk ka pas ngritje në këtë periudhë. Në këtë periudhë, kur është koha e bereqetit, ne kemi ngritje çmimesh. Si pas një njoftimit të Kombeve të Bashkuara, çmimet globale për ushqim janë rritur në baza mujore me ritmin më të shpejtë në dekadë. Furnizimet janë prekur nga pengesat në prodhim dhe transport gjatë periudhës së pandemisë COVID-19. Në baza vjetore, çmimet e ushqimit janë rritur për 39.7%. Rritja më e madhe e çmimeve është vërejtur te vajrat, dritërat dhe sheqeri. Kthehemi për pak çaste sërish tek vrasja në Ferizaj, ku para pak minutash reagoi edhe kryeministri i vendit Albin Kurti, sipas të cilit Kosova nuk ka jetë grash dhe vajzash për të humbur. Ai tha se duhet angazhim maksimal i institucioneve dhe çdo njerit nga ne për të respektuar të drejtën për të gëzuar jetën, për ta jetuar atë dinjitetshëm dhe për të realizuar aspiratat e gjithime. Kryeministri kërkoi nga organet e rendit dhe të hetuesisë që sa më shpejt të vënë para drejtësisë të dyshuarin. Ndërkohë fillimi i fushatës elektorale për zgjedhjet lokale tashmë po afron. Megjithatë, mbetet e diskutueshme nëse në këtë situatë, kur shifrat e të infektuarve me COVID-19 po vazhdojnë të rriten, fushata do të nisë ashtu siç ishte para parë me ligj. Skeptike janë edhe vetë subjektet politike. Mbi 1000 raste, 17 të vdekur janë regjistruar vetëm në 24 orët e fundit në Kosovë, e kur vendi po shkon drejt zgjedhjeve lokale, pritet që subjektet politike për 30 ditë të paraqesin programet e tyre para qytetarve. Megjithatë, fushata tradicionale 30 ditore po cilësohet e rrezikshme nga vetë partitë politike. Natyrisht se në qoftë se do të ketë rritje të madhe enorme të numrit ashtu siç edhe po është duke ndodhur, besoj që do të ketë rregulla të reja të lojës, rregulla të reja të sa i përket mbajtjes së aktiviteteve politike, subjekte politike rreth fushatës. Se fushata do të jetë me rrezikshmëri për shëndetin e qytetarëve e thon edhe nga AAK. Dhe shoh të rrezikshme dor zemër të e pa situatën, nuk e shoh në një situatë të mirë dhe duhet më mendu për këtë punë. Duhet më mendu dhe duhet më marr një vendim, duhet më pas edhe një zemër. Nështë ta ne mundëm në nëzirë një zemë, për në fakt nuk kemi edhe drejt. Në gjithë morën pështetemi edhe bazohemi në ligjet se ratë rjedhin edhe prej Parlamentit Kosovës, për ligjet jemi zbatuës të politikave që i krejan shtetit. Me gjithë rrezikun e rritjes së numrave të infektuarve me COVID-19, gjatë fushatës zgjedhore në KQZ thonë se ky institucion nuk mund të bëjë ndryshime sa i përket kozgjatjes dhe rregullave. Kozgjatja prej 30 ditësh e fushatës zgjedhore është vetëse përcaktuar në ligjin për zgjedhjet e përgjithshme, prandaj nuk ka ndonjë mundësi që KQZ-a të bëjë ndonjë ndryshim sepse nuk është nën autoritetin e KQZ-s për të ndryshuar ligjin për zgjedhjet e përgjithshme. Fushata për zgjedhjet e rregullta lokale që do të mbahen më 17 tetor do të fillojë më 16 shtator.
Forca e sigurisë së Kosovës në shumë komuna të Kosovës u ka shpërndar sot maska anti-Covid qytetarëve të vendit. Një veprim të tillë ushtarët e FSK-s e bën edhe në sheshin Ibrahim Rugova në Prishtinë. Nga data 20 gusht në Kosovë janë rikthyer masat më rigoroze anti-Covid. Ndër masat e vendosura është edhe bartja obligative e maskës në raste të caktuara. Gjermania vazhdon të ndihmoj Kosovën në mënyra të ndryshme. Donacione i fundit, ku policisë ju dhuruan 20 automjete të reja për patrullime kufitare, është dëshmia e radhës. Policia e Kosovës pranoi 20 vetura donacion nga Gjermania, të cilat do të shërbejnë për shfrytëzim në të gjitha pikat kufitare. Automjete do të shërbejnë në luftimin e trafikimit të armëve, mallrave, narkotikëve dhe në luftën kundër migracionit të parregullt. Kjo është kontingenti i dytë i automjeteve që kanë ardhur ndihmë nga qeveria gjermane për policinë kufitare. Ne kërësisht shfrytëzojmë nga rasti që ta falenderojmë ambasadën gjermane edhe një kërësisht edhe qeverinë gjermane për ndihmën cilën e ka dhënë për policinë kufitare dhe për policinë përgjithësi. Ambasadori gjerman në Kosovë, Jörn Rode, tha se ky donacion dëshmon bashkëpunimin e mirë që kanë dy institucionet përkatëse të sigurisë. Jam shumë i lumtur që për herën e dytë po bëjmë shpërndarjen e donacionit të dytë të 20 veturave të modelit Dacia prej Policisë Federale Gjermane. Ky donacion dëshmon bashkëpunimin që kemi ndërmjet institucionet tona policore. Mendojmë që me këtë donacion të dytë do të ngrihen kapacitetet dhe prezenca policore në pikat kufitare. Ky është kontingjenti i dytë i automjeteve që Gjermania i ka dhuruar policisë Kosovës. Vazhdojmë me informacionet e tjera. Ka nisur punimet seminarit 39 për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare. Pavarësisht sfidave të pandemisë, edhe si vjet po marrin pjesë studiues shqiptar dhe shqipfolës. Sfidat nuk mund të ndalin vullnetin e studiuesve për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, ndërsa në bashkëorganizim të Universitetit të Prishtinës dhe Tiranës nisi punimet seminari i 39. Ne duhet pra të synojmë shkencën më të lartë shqipës, por edhe në pedagogjinë më krijuese dhe më operative të saj kudo që janë shqiptarët. Natyrisht që këtu mendohet si faktori fuqishëm mësimi i shqipës nga mësuesit tonë në Mërgat dhe shqipja si disiplinë në universitete të huaja. Është ky forumi më i lartë i studiuesve të cilët promovojnë gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, tha rektori i Universitetit të Prishtinës Naser Sahiti. Performancat e zhvillimit dhe prosperitetit të një kombi dhe kulturës së tij, padyshim që vendimtare është ruajtja e zhvillimit dhe pasurimi i gjuhës së tij. Prandaj Universiteti i Prishtinës ka dhënë përkraje të vazhdueshme Fakultetit Filologjik për organizimin e këtij seminari. Aktiviteti i seminarit sa më i gjatë që të jetë çdo vit shkruan historinë dhe të ardhmen e vet, u tha nga bashkëdrejtues të seminarit. Ky edicion i seminarit është një dëshmi që ka për qëllim të tregojë se studimet albanologjike nuk ndalen dot, por përkundërzi ato vazhdojnë edhe në këto rrethana të vështira të shkaktuara nga kjo pandemi. Kuara për këtë seminar është historia e botës shqiptare, që drejton tek respekti e nderimi edhe tek ndërtimi, ndërkohë që ardhmja është obligim e dyshim që drejton nga përgjegjësia. Për shqiptarët, kultura dhe gjuha në histori bashkësi kanë qenë dhe janë poetik dhe politik, u tha në hapjen solemne të seminarit të 39 ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, në të cilin do të prezantohen punime shkencore deri më 3 shtator nga studiues shqiptar dhe shqipfolës. Në Korçë u mbajt festivali i birrës Kumbrëm, në natën e fundit këndoi këngëtari serb Goran Bregović. Pjesëmarrja e tij është përcjellë me kundërshtime të forta sidomos nga shqiptarët e Kosovës dhe një pjesë e elitës së publikut në Shqipëri. Sidoqoftë ai e mbajti koncertin e tij ku mes gazit lotësjellës që u hodhën mes të publikut, këndoi këngë të tij përfshirë edhe atë kontroverse Kalashnikov. E nisi me këngën në gjuhën shqipe për mandolinën. Por e përfundoj me këngën për Kalashnikovin. Ky është këngëtari serb Goran Bregović, i cili performoi në natën finale të festës së birrës në Korçë. Këngëtari kontravers, pjesëmarrja e të cilit në këtë festë zgjoi debate fort mes shqiptarësh të Kosovës e Shqipërisë, nëse bashkia e Korçës duhej ose jo të aftonte
këndoi me zgazit Lotësjellës. 8 persona u arrestua nga policia pasi dy shoqe hodhën nga Lotësjellës në mes të turmës që kishin shkuar për të dëgjuar këngëtarin serb e për të cilin paguan nga 8 euro për bilet. Bregović është akuzuar se me këngët e tij kanë nxitur nacionalizmin dhe ushtarët serb të shkaktojnë masakrat në Kosovë dhe Bosnjë-Hercegovinë. Disa nga kundërshtarët paralajmëruan edhe aksione, gjë edhe cila ndodhi. Pjesëmarrjen e tij në këtë koncert e kundërshtuan grupi tifozëve Kuqezi, shumë figura publike në Kosovë e Shqipëri, por edhe shumë këngëtar kosovar hoqëndon nga pjesëmarrja në këtë koncert në shenjë revolte ndaj ftesës për këngëtarin serb. Megjithatë, pati shumë korçar dhe qytetar të tjerë shqiptar përfshir edhe figura të medias që përkrahen pjesëmarrjen e tij. Pas situatës së krijuar nga hedhja e gazit Lotësjellës, koncerti ka vijuar, por jo normalisht siç ishte para par. Për sigurinë dhe mbarvajtjen e këtij koncerti, ku këndoi këngëtari serb, janë angazhuar mbi 200 pjesëtarë të policisë. Shkozëruar ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Ju falenderoj vëmendje, mirupafshim.